Raporti Freedom House e radhiti Kosovë në kategorinë e regjimeve hibride demokraci në tranzicion. Si pas raportit të vitit 2020, Kosova shënoi rënje në shkallën e demokracisë nga 3.18 në 3.14, ndryshe nga një vit më parë kur kishte shënuar ngritje. Bashkautoria raportit të Freedom House, Njumza Arifi, nga grupi për studime juridike dhe politike, numëron disa nga arsyet që e quan në këtë rënje. Arsyeja kryesore pse Kosova ka shënuar këtë rënje, siç konstaton raporti, është edhe krijimi i qeverisë Hoti në mënyrë jo kushtetuese në qershor të vitit të kaluar, një gjë që konstatua edhe nga gjykata kushtetuese me gjykimin i cili u lëshua në vitin 90-or të vitit të kaluar po ashtu. Zoni Arifi thotë se një fakt tjetër ishte edhe brishtësia e numrave të qeverisë së ish-kryeministit Abdulla Hoti, e cila sipas saj rezultoi me një parlament pasiv që nuk arriti të çojë përpara shumë nisma të rëndësishme ligjore, përfshirë këtu edhe kuadrin ligjor për përballje me pandeminë COVID-19. Raporti në përgjithësi thotë se viti 2020 ka qenë një vit i pashpresë, një vit me shumë paqartësi, pasiguri dhe një vit me kriza të vazhdueshme politike por edhe shëndetësore për shkak të pandemisë. Mos të harrojmë që në vitin 2020 qytetarët e Kosovës u ballafaquan me tri qeveri të ndryshme: qeverinë e Ikje Haradinaj, qeverinë Kurtine dhe pastaj qeverinë Hoti. Prandaj kjo edhe në mes të pandemisë, rrëzimi në mënyrë i paprecedent i qeverive krijoi edhe një pasiguri në mesin e qytetarëve dhe një polarizim teje të madh në shoqërinë kosovare. Zoni Arifi thotë se qeveria e re e Kosovës duhet të krijojë një politikë bërje të qëndrueshme në mënyrë që të rikthehet besimi i qytetarëve tek institucionet. Ajo thotë se menaxhimi me pandeminë dhe imunizimi i popullatës duhet të jenë përparësitë e qeverisë së bashku me rimëkëmbjen ekonomike dhe reformimin e sistemit të drejtësisë. Tani më qeveria Kurti 2 i ka të gjitha numrat dhe ka legitimitetin e plot. Zgjedhjet e fundit e rezultuan me 51% për krahje dhe nuk ka asnjë arsye që Kosova tani më të mos shkojë përpara disa nga reformat kyçe që jo vetëm janë prekur nga krizat e vazhdueshme politike, por edhe pandemia pastaj ndikoi. Vlerësimet e organizatës Freedom House për pavarësinë gjyqësore dhe luftën kundër korrupsionit janë njësoj sigurisht se një vit më parë që në kupton mungesë të çfarë do përparimi në këtë fushë. Madje duhet theksuar një fakt që Kosova LRM-që s'ka shënuar progres në 2020, por për 5 vite radhazi Kosova qëndron në të njëjtin vlerësim. Do thotë kjo tregon shumë për mungesën e përpjekjeve edhe të vullnetit politik por dhe institucional që Kosova të shënoj progres në sa i përket këti fenomeni. Raporti përfundon se korrupsioni dhe krimi organizuar mbetën mjaft të përhapur në të gjitha nivelet e funksionimit të institucioneve në Kosovë. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.